Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kjo grua piu u lëngë domate shdo dit për dy muaj me rrath, ajo që i ndolli e la pa fjall. Domatet konsiderohen si super rushim. Për të zbuluar arsyen, ekspertët nga Universitetit Tajvanit vendosnin të kryen një eksperiment. Ato mblodhën gratë të moshave, peshave trupore dhe prejardjeve të ndryshme dhe i ullëzuan ato të pini një gotë me lëngë domate 250 ml të në gjdo dit për 2 muaj me ratë. Ndryshimi më i shpejtë dhe më i dukshëm ishte umbja e konsiderueshme e peshës dhe ekspertë shpjeguan se kjo nuk ishte vetëm umbja e lëngjeve për mes rritje por edhe heqen e depozitave të i ndyrës nga trupi. Kjo grua ju nënështrua dhe analizave të gjaku dhe në fillim dhe në fund të eksperimentit. Eksperimenti tregoi se një gotë vetëm me lëng domate në ditë forcon sistemin imunitar. Brun nga sëmundjet e zemrës, por edhe zvogëlon rrezikun e një sër probleme shtrupore. Përveç kësaj, kjo pije freskuese ndihmon me dispepsi, parandalon mbajtjen e lëngjeve, përmirson shëndetin e përgjithshëm dhe parandalon sëmundjet e fshikzës, pankreasit, mëlçisë dhe mushkërive. Lëngu i domateve është shumë i mirë për lëkurën tuaj dhe ofron lëkurë më rrezatuese. Përveç kësaj redukton ndjeshëm kollën, parandalon anemin, lehtëson simptomat e sëmundjeve reumatizmale dhe përmirëson vlerat e analizave të përgjithshme të gjakut. Nëse ushtroni shumë intestivisht, zgjithni të pini lëng domate dhe do të vini re se do të keni më pak dhimbje muskulare. është një përbërje naturale shumë e mirë edhe për spazmat e muskujve, sepse domatet janë të pashur me magnes, 11 mg për 100 g lëng domate përveç kësaj do madhët përmbaj në kalium, kalcium, protein bimore dhe karbohidrate si dhe vitaminën C. Përbërsi që duhe në pregatitjen e në këti lëngu janë, 4 domate, një lukë qaj krip, një lukë qaj sheqer, pak piper i zi, ose një filgjan qepet të grirë, ose kastravec, dy, gjethën e në gjiku, ose majdanozi. Pas i siguroni përbërstit, filoni me pregatitjen e kësaj pijen i grini të gjitha në një blender domatet pas i keni lardë dhe i grini me qepë dhe më kastraveci. Në fund shtoni kuba të akullit krip dhe piper, dhe më pas e shioni këtë pje fantastike për të rritur vlerat në organizmin të uaj. Njerëzit që konsumojnë të pak të ndyjerë në javë domate, janë më pak të ekspozuar në problemeve të ndryshme, si që janë adhë të mushkrive prostatës të mëlqis të zorës të trashë. Domatja është një bimë kokrat e të cilës përdoren si gjellë, salat, lëngë e të tjera. Ajo përmban shumë element ushqyës për organizmin si vitaminën C, vitaminën A, likopen, që gjendën me shumë jetës dhe është një antioksidant i shkëllqyër. Likopeni është një mbrojtës shumë i mirë kundër e zëve Nga një studimi bërë zbuluar se likopeni mbronda një sërë problemer si që janë edhe ato të prostatës. Likopeni është një antioksidues për për njërën e domatesë. Shalqini grejt frut dhe papaja, ndërsa edhe në një studim të me erë shumë konsumimi ligopenit, e ka ndërlidhur më pak me reziku në zhvillimit të problemeve të mushkryes dhe të lungëthit. Shkenstarët besoj nëse analizat e bëra mund të shpjegojnë për nga ndikimi ligopenit në zvogëlimin e stresit oksidues, që lidhet me zhvillimin e problemi në veshka. Êshtë e këshiluesh që domatje të konsumohet e freskët pasi vlerat ushqyeste janë në përqindje më të lartë. Lëngu i freskët i domates mund të përdoret kundër një sër problemesh si që janë ato të lukthit. Domatja e freskët ndihmon në ripërtëritjen e qelizave të lëkurës dhe jo rallëherë përdoret nga femrat edhe në produktet e kozmetikës. Sëmundjet kardiovaskulare janë përgjithë për shumicën e problemeve në ditët e sotme, të prapura me shpejtësi kanë një një sër faktorës që po i shkaktojnë. Këto faktorë mund të varën nga stili jetës duampirja dhe nga ushimi. Eliminimi i këtyre proceseve dhe zakoneve të përditshme mund të japë rezultate për sa i përket shëndetit të zemrës. Gjithsesi, faktori kryesor që është të mosha mbetë në kryesore për zhvillimin e problemeve. Pra, teksa sa populata plake të rëndësia për që ditë gjetu një recetë naturale për përmisimin e shëndetit të shtelbesore. Në këtë video do ju të regoj me një mënyrë se që mund të bë një fare lehte për shëndetin tuhaj me sa duke këtë domatja është një qeles për një zemër të forë dhe kolesterol më të ullën. Si ndikon lëngu i domates? Ushimi mirë është të padushim gjithë rruga drejt trupit dhe mendjes të shëndechme. Kosumimi disa ushqimeve të veçanta mund të si për organizmin një sër vlerash dhe vitaminash. Së fund është të thënë nga ekspertët si pas një studimi të publikuar në shkencën e mjekësis të shëndetit dhe nutrientve, Lëngu i freskët i domatis ndihmon në ulljen e kolesterolit dhe presionit të lartë të gjakut. Kjo pasi domatia përmba një variacion të vlerave dhe mineraleve bioaktive, si që janë karbohidratet, vitamina A dhe kalqymi. Përgjirja e këture mineraleve me vitamina së bashku ndihmon për i gjëndjen më të mirë fizike, psikologjike dhe parandalimin e njësër problemesh kardiovaskulare. Si pas një studimi një vjeqarë, ku morën pjesë 184 bura dhe 297 gra, lëngu i domates ndihmoj kundrë problemeve në zemër. Gjetë kësaj periule, këta persona konsumonin në gjdo ditë lëngë të freskët të domates, prafërsisht nga 200 deri në 225 ml. Të dhënat e mbledhura në fillim dhe në fund të këti studimi të rëguan se, nivellet e kolesterolit dhe presionit të gjakut u ullën djeshët. Si pas gujtës e ekspertëve, lëngu i domates a rin të ullë presionin e gjakut me satarisht nga hipertensioni shkallës 2 në të të shkallës 1. Nga faktorët kryesor që shkaktojnë o problemet e zemrës janë probleme me arterjet, funksionin e zemrës në gjak e të tjera. Prandaj, duhet a konsumoni domaten gjithmonë brenda normës dhe as njerë në rras e keni problemet të ndryshme në trupin të uajtë. Eksisto një diskutim për domaten nëse hynë në kategorinë e frutave dhe të perimeve, por vlerat e saj u shqyese janë të pat diskutueshme. Në këtë video do të rendisim të gjitha vlerat e saj si pas ekspertve. Ajo është një burim i madh i vitaminave. Një domate edhe të me mund të ofrojë 20% të rekomandimeve të përdiqme të mineraleve dhe të vitaminës C, Por mëte për domatet janë të pashrme me vitaminën A, e cila përmirëston imunitetin, shikimi dhe shëndetin e lëkurës. Vitamina K e cila është e mirë për kocka dhe kalium një lëndur qëse kryesore për funksionin e zemrës, kontraktimet të muskujve dhe mban të balancuar presionin e gjakut. Domatet ndihmojnë për një shëndet më të mirë të zemrës. Domatet përmbajnë antioksidant të quajtur likopene, të cilat janë përgjegjës për njërën e kujgje dhe saj. Ullëntime sugjerojnë në aspektin e përfitimeve shëndetësore të zemrës është efektive të hani domate, sepse Ato ka në shtojtë ati likopenje të cilat janë mjaftë të rëndësishme në shëndetin tuaj. Ve ekspertët këshiloj përdorimin e domates për një përfundim më të mirë mbrojtës për imunitetin. Ndaj e ve ekspertët këshiloj në vazhdimisht përdorimin e domates si një lëndu shqyës dhe mjaftë të rëndësishme në aspektin tuaj shëndetësor dhe në mbrojtjen dhe në rritjen e imunitetit tuaj. Domatet përmirsoj në nivelin e shikimit. Likopenje gjithashtu është shumë i mirë për shëndetin e syve tuaj. Dhe kjo nuk është e vetë me alëndur që përmban domatet, pas që do përmban në lutein dhe betakaroten. karote. Si pal su lëntimeve, këto lëndë mbrojnë në sytë nga një sërë së mundjesh. Ndihmojnë me procesin tretës. Lëngu në fibra të domates gjendet dhe mund tjeti dobishëm nërëse vuan nga problemet e kapslëku. Vetëm duhet jeni të vedishëm se si konsumimi tyre mund të rrisë aciditetin. Dihmonë në menagjimin e diabetit. Domatja mund të jetë një ushqim mbrojtës për njerëzit me diabetin e tipit 2. Kjo është veçanërisht e rëndësishme sepse diabeti dyfishon rrezikun e sulmit në zemër. Ruan shëndetin e lëkurës. Një studim i vitit 2011 zbuloi se kombinimi i domates me vaj ulliri mbron lëkurën nga dëmtimet nga dielli dhe nxit prodhimin e kolagjenit, një molekulë që i jep strukturë së sajtë dhe e mban të fortë dhe rinore. Studimet ka në gjithur se lidhja mi disë dhe komplekseve mund të parandaloj problemet të prostatës, të mushkrive dhe të stomakut. Ju mund të konsumoni domate të freskët të thatë në salca ose në pasta, këto metode ju japin mundësin të shioni domate në gjatë gjithë vitit në remënyrat të ndryshme madje dhe në receta efikase për mbrojtjen dhe rritjen e imunitetit të uaj. me ekspertin për më shumë të përdorimet të saj. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë të mos zëvëndësoj në nga miku juaj ose ofruesi i kujdesit shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake, nërve ose efektet e tyre negative në shëndet. Pasit a dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtet uaj.